Vështirësia e dytë. Devijimi në momentet e vdekjes. Në librin El-Edijetul El-Mubarak thuhet: O Zot, kërkoj të më ruash nga devijimi në momentin e vdekjes. Devijim në momentin e vdekjes do të thotë drejtimi nga e vërteta për tek e pavërteta, kur vjen si pasojë e pranisë së shejtanit në këtë moment dhe nxitjet e tij për dyshim në fe që ta nxjerr personin nga besimi. Për këtë arsye përmenden lutje dhe mbrojtje nga devijimi në momentin e vdekjes. I nderuari i kërkuesve ka thënë: ai që dëshiron të shpëtojë nga devijimi në momentet e vdekjes, le të përgatitë besimin me argumentet e tij dhe pesë parimet e fesë nga argumentet e sakta, me sinqeritet dhe qëllim të pastër që Allahu i madhëruar t'ia kthej ato në momentin e prezantimit të vdekjes. Pas pranimit të besimit të drejt të ti, në ato momente le të thot: O mi i madhi më shirues, unë të kam dorëzuar gjithë qenjen time dhe qëndrueshmërin e fesime, me të vërtet ti e mi i miri pritës, në ka urdëruar për ruajtjen e veprave të mira, mi kthe ato në momentin e vdekjesime. Pra, në mbështetje të asaj që përmendi i nderuari, leximi i lutjes së njohur El-Adlije, lutja e mbrojtjes nga devijimi dhe prezantimi i kumtimit të kësaj lutje në mendje në momentin e vdekjes, do të jetë shumë e dobishme. Lutja që është transmetuar nga Imam Sadiku, Sheikh Tusi, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton nga Muhammed ibn Suleiman Ad-Dilaini, se ai ka thënë: Imam Sadiku që ndjekësit tuaj thonë se besimi është i ndarë në dy pjesë. Nga njëra anë është besimi i qëndrueshëm dhe konstant, nga ana tjetër besimi është i ndryshueshëm dhe jo konstant. Për këtë më mësoj një lutje që kur ta them atë të më plotësohet besimi. Imam Sadiku ka thënë: Thuaj mbas çdo namazi të obliguar, pranova si Zot Allahun, Muhammedin a.s. si dërguar, Islamin si fe, Kuranin si liber, Qaben si drejtim, Aliun si më këmbës për të parë, si kurse Hasanin, Hysenin, Ali ibn Hasan, Muhammed ibn Ali, Jafer ibn Muhammed, Musa ibn Jafer, Ali ibn Musa, Muhammed bin Ali, Ali ibn Muhammed, Hasan bin Ali, Hujjatu ibn Hasan, Zoti qoft i kënaqur me ta, i kam pranuar si prisa. O Zot, i kam pranuar si prisa, prandaj bëj ata të kënaqur me mua, me të vërtet ti ke fuqi për çdo gjë. Nga veprat e dobishme që të ruajnë nga kjo e keqe e madhe është këmbgulja në kryerjen e namazeve të obliguar në kohë. Në një hadith transmetohet se engjëlli i vdekjes thotë: Nuk ka as në lindje e as në perëndim banor i qytetit apo atyre të fshatrave që unë nuk i përshëndes çdo ditë nga 5 herë dhe e di veprën më të vogël dhe më të madhe të tyre më shumë se vetja e tyre. I dërguari Allahut, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: Me të vërtet, ai meleku i vdekjes i përshëndet falësit e namazit në kohë që e falin atë, nëse është nga ata që këmbgulin në faljen e tyre në kohët e caktuara. Atëherë ky melek do t'ja kujtoj këti njeriu dëshmin se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, është i dërguari i tij, dhe ky melek do ta largojë shejtanin e mallkuar në momentet e vdekjes. Mos shpenzimi i asaj çfarë të ka dhënë Allahu në atë çfarë është ndaluar, kryenëjtësia ndaj dijes së Allahut të madhëruar, dhe mos respektimi dhe nderimi i të gjithë atyre që përmendin familjen e profetit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, dhe ndjekin rrugën e tyre. Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, u shkruan kështu disa njerëzve: Nëse do që të mbyllen më të mirë punët e tua, gjersa ta kalosh nga kjo botë, kur je duke bërë vepra të mira, madhëroje të drejtën e Allahut, dhe duke mos i përdorur mirësitë e tij në mëkate ndaj tij, mos i kryeneç ndaj dijes dhe urtësisë së tij, respektoje dhe nderoje atë që na përmend dhe na ndjek rrugën tonë. Ty nuk ka që duhet as besniku, as gënjeshtari,
por vetëm qëllimi yt dhe ati gënjeshtra e vet. Inderuari thot gjithashtu se nga dobishmet për të patur përfundim të mirë dhe për të kaluar nga e keqja tek e gëzuara e lumtura janë leximi i lutjes së 11 nga fletushka e plot El Sijadetu. O ti që je përmendja jote është nderim për të përkujtuarit. Leximi i lutjes Temxhid të madhërisht që përmendet në librin El Kafi dhe në libra të tjerë sikurse është përmendur tek Ibn Baqiyatu El Salihat pas lutjeve të kohës. Falja e namazit në çdo të diel në muajin Dhulkade, këmbgulja në këtë dua të nderuar, Zoti ynë, mos na i lako zemrat tona pasi na drejtove, na dhuro mëshirën tënde, vetëm ti i e dhuruesi i madh. Kryerja e të zbijateve të Fatimet u Zehras, paqja e Zotit qoftë mbi të, vendosja e unazës me gur, akiku me ngjyrë të kuqe mbi të dhe është gëdhendur Muhammedi paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, i dërguari Allahut dhe Aliu i dashur i Zotit. Leximi i surës El Muminun për çdo ditë të premte. Leximi pas namazit sabahut dhe takshamit 7 herë këtë thënie: Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Me emrin e Zotit e Gjithëmëshirshëm i Mëshirëploti, s'ka forcë më të madhe se atë që Allahu të plotfuqishëm. Falja e 8 rekateve namaz natën e 22 të muajit Rexheb, ku në çdo rekat të lexohet surja Fatiha një herë dhe surja Kafirun nga 7 herë. Në përfundim namazit të thuhet salavat mbi pejgamberin dhe mbi familjen e tij 10 herë dhe të pendohet istighfare te Allahu i madhëruar, astaghfiruha, gjithashtu 10 herë. Said ibn Taus transmeton nga profeti paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të se ka thënë: Ati që në natën e 6 të muajit Shaban fal 4 rekate namaz dhe në çdo rekat lexon surën Fatiha një herë dhe surën Ihlas 50 herë, Allahu i madhëruar do ja marr shpirtin me gëzim dhe do ta zgjeroj varrin sikurse të nxjerr nga varri me fytyrë të ndritshme si hëna. Në atë kohë ai do të jetë duke thënë dëshminë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Autori i librit thotë se ky namaz është nga namazet e prisit të besimtarve. Imam Aliut, paqja Zotit qoftë mbi të, dhe se shpërblimi i këtij namazi është i madh, e shikoi të arsyeshme që me këtë rast të sjellë dy rrëfime.